Apo jetojmë ne në botën e fundit? Nëse po, qëfar në thot Biblia për këtë kohë? Për këto ditë të luftës, shkatrimit, angthit, grindjes, mashtrimit dhe mungesës e ligjit. Jezusi në ka dhe një profeci për të nga përgatitur për apët që vjen. Profeci që duhet të formoj prioritetet tona, të përcaktoj karakterin tonë dhe të nëndimoj të rritemi, në vend që thjesht të mbijetojmë në këto dit të pasiguris. A i nuk e dhakti informacion që ne të kemi frik nga jo që do të vi, apo timi të poshtur nga bota e fundit. Jezusi në e dhakti mesaj që ne të përbalemi me të, me siguri dhe shpres. Ndërsa rethanat për mund të duke të të mërshme dhe ardhme e jone mjegut, ato duhet të bëjnë edhe më të forë dhe të pajisur më mirë për të qëndrit Në, botë rëthnesh, në botën e thneshë, në botën e fundit. Për shëndetje, unë jam David Jeremia. Në serin aktuale të mësimeve me titull Bota e fundit, jemi duke studuar profecinë e Jezusit për ditët e fundit. Krishti përshkryon atë të që ndjekësit e ti duhet të presin gjatë botës e fundit, si që janë lufta dhe uria dhe persekutimi por a i gjithashtu përfshiu dhe tradhtin. A duke të e qëditshme që Jezusi e je ka përfshirë tradhtin në këtë list? Mirë, faktikisht, tradhtia është vendi ku shumë mëkatet të tjera kanë rënjit e tyre. Dhe bota e fundi do të karakterizohet nga shumë gjërat të thyra përfshirë këtu, edhe besimin e thyra. Dhe në mesajnë e sotëm, do të mësojmë se si të mbetemi besnik, jo vetëm dhe i përëndis, por edhe ndaj njëri tjetrit në këto kohë si mund të rezistojmë rënjes në ciklin e akmarjes dhe të shpagimit, kur ne jemi ata që janë tradhtuar. Në epokën tonë ndarëse dhe hakmarëse, ne kemi mundësin të ndezim dritën e dashuris, të hirit dhe të faljes. Kështu ju lutem më ndihni, nërsa studiojmë fjallet e Jezusit së bashku në programin e sotëm të moment vendimtarë. Falemderit që pondisht një moment vendimtar dhe tani doktor David Jeremia me mesajën e ti në një bot që të rathon i besnik. Burri që po shëtiste për mes një parku publik në konten Fairfax, Virginia, nuk duke i se si nga spionet më të rezikshëm të botës. A ishte në moshtë mes, me shtres mes, me dhe jo në form të mirë fizike, po të shihnit me kujdes mund shihnit se mba në një qese plastike në dorë. Një qast të shihnit dhe një qast tjo. Robert Hansen, një agent i FBI-s që dinte gjërat më sekrete, kishte qenë duke tradhtuar vendin thuajse për dy dekada si një agent dyfisht. Duke filluar nga 85, u shiti rusve mira dosjet klasifikuara të Shteteve të Bashkuara, përfshirë plane të detajuara ushtarake për përgjigje kundër një lufte bërthamore. Tradtoi agjendë amerikanë disa prej cilëve u ekzekutuan nga rusët. A më dia u tregoi rusve për një tunel përgjues sekret shumë milionë dollarësh në, në ambasadën sovjetike pa e ditur Hanseni, FBI-a po e ndishtë atë atë dit. 18 shkurt i vitit 2001, kura i bëri një dorëzim dosjesh në në urën e parkut Fongston, dhe ata e kapën dhe e prangosën atë, dhe Hanseni bëri një pyetje kuru arestua, përse u vonuat ka shumë. Nga viti 1985 dheri në 2001, Robert Hanseni i kishtë të tratuar vendin e ti vazhdimisht e vazhdimisht. Deklarata zyrtare tij, e FBI së zbulon thellësi në tradhti së ti, ja se që farthuet aty. Një tradhti e besimit nga një agenti e FBI së që jo vedëm është betuar të zbatoj ligjin, por specifikisht edhe të ndimoj për të mbrojtur sigurinë kombëtare është shumë e veritshme. Kjo lo e sielje e kriminalja përfajson vëprimin më tradhtar të imaginuashëm kundër një vendit qeverisur në sundimi i ligjit, Ajo gjithashtu godet në zemër të gjithë që FBI-a përfajson, mi përkushtimin e 28.000 grave dhe burave të ndershëm të përkushtuar të FBI-s që punojnë me zell për të fituar besimin dhe sigurin e popullit Amerikan gjdo ditë. Qfar fraze e hidhur është kjo për të përshkruar këtë njeri, një tradhti e besimit? Një burë si Robert Hansen i është në lajmet dhe në librat e historisë, por sa nga ju e dinë se vepra tradhti e ndodhin gjdo ditë? gjdo dit në politik, në biznes dhe njetë. Ndo shta, kur unë e përmenda këtë tem, ju me ndoni se sa her ju kanë trahtuar, se sa her ju jeni dëmtuar nga dikush që e ka thyër besimin tuaj dhe në këtë proces ju ka thyër zemrën. Kështu të shlidhje ka kjo gjë me botën e fundit. Mirë, Jezus i thotë, tek Mateu 24, atërë e shumë do të skandalizohen, do të trahtojnë njëri tjetrin dhe do të urejnë njëri tjetrin. Jezus i tha se ndërsa i afrohem i kohës kura i do të këthet, e gjithë kjo qështje e traftis do të bëhet gjithë një më shumë dominuese në kulturën tonë. Pak gjëra njetë, lëndojnë më shumë se sa traftia personale. Po të më pyës një mua nëse dikush më ka traftuar një herë do të përgjigje shapo. Traftia është një nga fjalet më të forta në shkallën emocionale. Ne nuk e përdorim kotat, ajo që e bën traftin ka ishte ashpër dhe të dhimshme, është ajo nuk vjen nga armi shtanë por nga ta që besonim se ishim miqë të tanë, ma dje dhe familja jonë, njerëzit që s'mund nga tratojnë, nëse si kemi lejuar të hynë nga muret mbrojtëse në jetën tonë, nëse se kemi ullur vigilensën dhe i kemi besuar ata. Traftia ekspozon dhe përdor dobsin tonë, ajo nga plagos ne sepse në bën subjekte të kësaj traftie. Ndo ju keni ndarë me ndime tuaja më private, me dikë dhe pas te keni zbuluar se sa je ka traftuar besimin tuaj, dhe i ka të reguar dikuj që ju s'donit të dinte. Ndo shta keni paguar dikuj para prakisht për puna po paisje pa, pa marë enda të që duhet mërnit. Edhe me dhimshme është kur dikuj zbulon se partneri po e të ratëton, apo se motra avlaje e ka gënyër. Shumë njërës ndjen të të nga babaj apo nëna që nuk i ka ndashur apo respektuar apo nga një partner biznesi që ka vepruar keq. Sinqerisht nuk e di nëse ka dhimbje tjetër në jetë që është më e keqe sa të qeni të tratuar nga dikush pranjush. Miku im Phil Waldrep, shkroj e kështu a i tha, kjo ndryshon gjithë shka, pas një përvojet të tjil, bota është thjesht një vend ndryshe. është një vend shumë më jërë dhe më i ligë nga sa e mendonit dikur. Gjdo mbrëmje, njerëzit në të gjithë botën shkoj në shtrat me ndjesin se ata janë djegur nga dikush. Dhe dhimbja që ndronë aty për shumë ko, shumë duan të falin dhe të vazhdojnë jetën, por është rëndë dhe dhimshme, dhe është një proces i gjatë. Portretet e tratis janë shumë të vjetra. Nuk ka as gjë të re në lidhje me të qenit të djegur nga dikush, dikush që ju ka bërë diçka të pistë, siç themi zakonisht. Mëkati i tradhtis i ka rënë që në fillim të historisë njerëzore, kur engjëlli Luciferu kthye kundër krijuesit të tij dhe një ushtri engjësh e ndoqi pas. Që nga ajo kohë, tradhtia ka rrjedhur përmes historisë njerëzore si dominot që bien. Adami dhe Eva u joshën nga Satani. Kaini të radhtoj vlanë e ti, Abelin. Jakobi të radhtoj vlanë e ti, Esaun. Mendoni se si Jozefi mund tjetë njërë kur vlezrit e ti a shveshën robat shumë gjyrshë, e hodhën pusë dhe e shitën si sklavë. Delila e tradhtoi Samsonin. Psalmet e Davidit janë të mbushura me ankth për vepra të ndryshme të tradhtie, për fshir, për pjekjen, për grushtetin nga vet djali i tij Absalomi. Ka dhe shumë shembuj të tjerë në Bibël, por është vetëm një që në gjanë me tratinet mërshme të satanit kundër dhe përëndis atë. Dhe kjo është tradhtimi i përëndis birë nga juda iskarioti. Ju dhe iskarioti, tratari. Luka 22.3 dhe 4 thot atëre satani hyri në judën, imbiquajtur iskariot që ishte një nga të dëmëdhjetët, kështu a i të mërët vesh me krerët e priftrinve dhe me krerët e rojës, për mënyrën se si do ta tradhëton Kur studiojmë karakterin e Judës në Bibël, a i pëthuaj se gjithmonë përmendet i shëqyruar me këtë frazë të shkurtër. Ja se qëfar duhet them, Mateo 10.4, Judi Skarioti, a i që më pasë e tradhtoj, Luka 6.16, Judën i Skariot, i cili u bëtë tradhtar, Gjoni 13.2, dhe kur mbaroj darka, në basi djalli i kishtë e shtë në zemër Judi Skariotit, birit të Simonit, ta tradhtonte. Ta një vërën i vetën tuaj në malin e ulinjve, ku është duke ndodhur e gjitha kjo, ku Jezus i po u fletë katër dishepoj vetë ti. Djeli po përndonë në qjelin e përëndimit, dhe Jezus i e dinte se brenda pakorve i do të përjeton të veprën më të poshtër të tradhëtis në histori. A i duhet a këtë ditur, ndërsa me qëtësi i paralejmëron të ata, se një frim të po vinte, dhe se a i vetë do të përjeton të therje në saj, për para se ditat më ronte. Dhimbje e tratëtis dhe portretet e saj, dhe profetësie e tratëtis, kjo nësjel përsërit e këvargu ynë, Mateo 24 djetë, atëre shumë do të skandalizohen, do të atratojnë njëri tjetrin dhe do të urejnë njëri tjetrin. A e keni vënëre se sa shumë nga premtimet profetike të Jezusit në malin e ullinjve janë të lidhura me plagët emocionale? Profecia ka të bëj me më shumë se tërmetet dhe murtajat dhe shënjat qjelore, ka të bëj me ofendimet dhe tratin dhe urejtjen, gjëra që ndodhin gjdo dit edhe tani. Çdo fjalë e Jezusit është e qëllimshme, kështu që nuk do të lëm jashtë asnjë fjalë. Do të vazhdoj me tri gjëra që ai tha se do të ndodhin për rreth tradhtis. Ai së pari tha se koha e fundit do të jetë një kohë ofendimesh. Kjo është një fjalë vërtet interesante në gjuhën greke. Fjala ofendoi është fjala skandalizoi. Është një fjalë nga e cila marrim fjalën skandal apo skandalizim. Termi është përdorur 30 herë në Vjetën e Re, dhe i referohat një qarku të fshehur në tokë që e bëndi këtë të pengohet dhe të bjerë. Jam i sigur se një jetën tuaj keni qënë duke ecur dhe se keni par një të sobë betonit thyra po një rënjë peme në tokë dhe i një penguar e keni rënë. Kjo është tabloja që Jezus i pikturoj me termin skandalizohen. Ideja ka të bëj me faktin që satani përdor njërzit rrethnesh që të ngrej kurthe për ne. Një variant i Biblës thot, atëhere shumë do të bje në mëkat. Për shembul, Kur një krister përfshihet në një zakon specifik mëkatar, ajo sa ajo përpiqet të tërheqë të, të tjerë në atë rrugë. E dinit këtë? Mëkati do shoqëri. Mëkati nuk do të jetë vetëm sepse shoqëria i jep një ndjesitë të të qenit në rregull. Kur predikuesit fillojnë të largohen nga mësimet e shëndoshat e shkrimit, edhe të tjerët bien. Kur një personalitet i mirënjohur i krishter rreshet moralisht, kjo i bën disa të bëhen cinik. Kur një institucion i krishter ekspozohet për një gabim etik, Kjo bën që një numër i madh besimtarësh të bien atë rrezohen, duke i tundur kratë të tyre në ajër. Kur një predikues, një kish apo denominacion fillon ta zvogëlojë një model mëkatar në shoqëri, kjo i jep një besimtarit të dobët një licencë për të përfshirë në atë mëkat. Jezusi tha se në fund, dhe ai nuk po flet për njerëz që janë jashtë kishës. Ai thotë se në fund njerëz që janë brenda kishës do të jetojnë aq pa kujdes, saqë me veprimet e tyre do të bëjnë që shumë njerëz të tjerë të bien. Ata do të ofendojnë të tjerët, do t'i skanalizojnë ata, do t'i bëjnë ata që të marrin drejtimin në gabuar. Dhe edini, nuk duhet të flas personalisht për dikë që ju dhe unë e njohim, për cilin kemi lexuar ditët e fundit, por duket sikur e kemi përjetuar shumë këtë këto kohë të fundit, kudo ku hedhim syt. Edini se Bibla thotë se Satani sillet si një luan vrumbullues, duke kërkuar cilin mund të përpi. Dhe një ditë unë zbulova se kuptimi i kësaj është ky, po them ai nuk është ju përpi fizikisht. Ai nuk do që t'ju hajë. Por fjalla për pi këtu është një referens për dëshirën e satanit për të shkatruar ndikimin të uaj. Se satani rend pas njerëzve që drejtojnë, sepse nësa i rëzon ata, i shkatron ndikimin e tyre, dhe kjo ndikon të këshumë njerëz është një skandal. Dhe kështu e quajmë këta, apo jo, është një skandal. Satanit i pëlqen të skandalizoj njerëzit, sepse kura i rëzon dikë që ka ndikim, jo vetëm që preka të person, por preka dhe njerëzit e tjerë, mbi cilët a ka ndikim, prandaj edhe si drejtuës, si predikuës, si mësuës, ne duhet të lutemi çdo ditë që Perëndia të na mbrojë nga armiku. E di se shumë nga ju luten për mua, kështu që dhe un jam falendërues, sepse do të thot shumë. Kështu të ofendosh dikën në kuptimin biblik të skanalizimit, do të thot të lejosh që dështimi frymëror i një personi tjetër të ndikojë tek ti. Jezusi paralajmëroi se ky model do të rritet më shumë ndërsa shkojmë drejt fundit. Do të jetë më shpesht, më intensive dhe shumë gjëra të tilla do të ndodhin. Dhe ne po e shohim këtë po ndodhet gjithnjë e më shumë, ju thoni apo tani kemi internet dhe kemi komunikacion më të mirë. Nuk mendoj kështu. Mendoj se thjesht jemi në këtë pikë. Bibla thot se kjo është ajo që do të ndodhë Një bot ofendimesh dhe pastaj Jezusi thot në të njëtin varg ai thot një bot tradhtie. Tani fjala tradhtie është një fjalë zakonshme në dhjatën e re që përdoret 121 herë është përkthyer në shumë fjalë të tjera si dorzoi, tradtoi, lëshoi. Në kontekstin e Mateut 24, ajo jep një tablo të krishterëve që përpiqen të shpëtojnë për ndjekës apo të shfaqsojnë veten, duke tradtuar e duke dorzuar të krishterë të tjerë për t'u gjykuar me pak fjalë, kur dorzoni miq që të jeni vetë të sigurt, ju tradtoni miq, me qëllim që të mbroni veten tuaj edhe një herë. Pjesa më trishtë e Mateut 24:10 është fraza njëri tjetrin. Ju thoni pse është e trisht, këta s'janë njerëz jashtë si kishës që tradhtojnë të krishterët. Jo, këta janë të krishterë që tradhtojnë të krishterët. Të krishterë që tradhtojnë njëri tjetrin me saktësi njerëz që deklarojnë se janë të krishterë, që tradhtojnë ata që janë vërtet. Më parë rendita disa shembuj të tradhtisë në Bibël, por ka edhe një që ndoshta ju nuk e dini, një që sikur është i fshehur në shkrimet e Palit, por është shumë domethënës, kështu që do t'ju atregoj ka të bëj me një njeri të quajtur Aleksandr, a i është Aleksandr Remtari. Shumë komentues besojnë se në filim e takojnë këtë njeri të kë një Timoteot një njëzet, kura i po thoshtë e gjërat pavërteta për përëndin me satyre që shkonin në kish, në efes. Pali e largoja të nga kisha, bashk me një heretik tjetër të quajtur i Pali i dorzoja ta si pasasaj që thuet të këtë Timoteot në duart e satanit që të mësojnë të mos blasfemojnë. Nuk besoj se doni të dorzoni të satani, por pali bëri këtë me ata. Ajo që ndodhi, më pas nuk është e sigur, por shumë komentuës besojnë se Aleksandri kishte një hidrim të thellë kundrejt palit dhe e traftoj duke u tërguar autoritetetve romake se kundodhej dhe kjo qoj në arrestim në fundit të palit, ndoshta në troad dhe kjo ndodhi gjatë më të rezikshme që kisha kishte përjetuar në njëherë kur perandori Neroni deklarojt kryshterët armiqë publik të qeverisë romake. Nëse ky skenar është i sakt, tradhtia e Aleksandrit çoi në Burgosjen, gjyqin dhe më pas në ekzekutimin e ungjillorit dhe misionarit më të madh në historinë e krishterimit. Në kapitullin e fundit që njihet si i shkruar nga Pali, që është 2 Timoteut, i ja se çfarë tha ai? Sepse dema më la, sepse deshi këtë botë. Me mua është vetëm Luka, merre Markun dhe sille me vete, sepse e kam shumë të dobishëm për shërbes kur të vishë sil mantelin që lash në troad, pran karpit dhe librat, si do pergamenat, ta një Aleksandri Remtari më bëri shumë të këqia. Zoti ja shpagoft si pas pra veprave të ti. Rua ju edhe ti prej ti, sepse ka qenë kundrështari madhi fjalve tona. Në mrojtjen ti me të parë në gjyqa skush nuk që me mua, por të gjithë më lanë, kjo të mosun në mrojt për fajt. Pali sa roj kur, atë që bëri Aleksandri. Unë nuk e di se qëfarë, por e lëndoj e thelësisht. Nuk e di nëse a i kërkoj në njerë falje për këtë, por e di se e lëndoj palin, a i e trahtoj. Dhe ne shojmë prova aktuale të të kryshterve që trahtohen nga pjestarë të familjes, nga fqinjët, por edhe nga ta shtuquaj të rritë motra e vëlezër të kryshterë. Duket si diçka që mund të ndodhë për gjatë shtrëngimit, e keqja dhe e lika do të veprojnë të Makineria e antikristit do të kërkoj të gjurmoj të gjdo besimtar të ri dhe të detyroj të tërgoj emrat e të konvertuar vetërin. Por si që kemi parë, dhimjet e Lindjes së pondihen që tani. Ma dje, disa për e tyre kanë filuar dhe pastaja i thot se do tjetë një bot uretje. Tratia është një gjët mërshme, por uretje është edhe më e mërshme. Ju thoni, e po pastor, qëfar do të thuash me këtë? Dikush mund të mashtrojë dhe të ju trahtoj, por mund të bëj këtë nga dobësia, por kur motivi është urrejtja për ju, është një tjetër niveli ligësis. Jezus i tha, shumë do të skandalizohen, do të tratojnë njëri tjetërin dhe do të urrejnë njëri tjetërin. Kjo është e dytë që Jezus i ka përmendur urrejtjen, tek këvargu nënda i paralemron se bota do të në urrejnë. Nuk na pëlqen kjo, por mund ta kuptojmë sepse Bibla thotë se nëse urren Jezusin, do të na urrejë dhe ne, që jemi ndjekës të tij. Por në vargun 10 ai paralajmëron të krishterët se do të ketë uretje nda i tyre edhe nga të kryshter të tjerë, uretje brenda trupit të kryshtit, dhe kjo loj uretje ekstreme do të bëhet një gje zakonshme në botën e fundit. Edhe brenda kishës me themel të fort, disat kryshter apo të kryshter mashtrues gjatë kësaj kohë do të përmbushin fjallet e gjonit, por a i që uren vëllan e vetë është në ersirë, ecën në ersirë dhe nuk di kushkonë sepse ersira ja ka verbuar sytë dhimbje e tradhtis, portretet e saj, profecie e saj. Kjo është ajo që do të ndodhë në të ardhmen, kjo do të jetë pjesë e kulturës në të ardhmen. Ju shihni pjesë të vogla të saj aty këtu, por nuk duhet ta biteni. Bibla thotë se kjo është ajo që do të ndodhë. Do të jetë e përhapur në të ardhmen, edhe pse tani shohim vetëm pjesë të vogla të saj. Por unë nuk dua ti lë këto mesazhe, pa ju përgjigjur pyetjes çfarë duhet bëjmë ne. Mirë, së pari, zgjidhni miqt tuaj me kujdes. Është e mahnitshme se si ne ndikohemi nga miq që zgjedhim kur jemi 13 apo 19, apo në çdo mosh, sa lehtësisht të rihiqemi në marrëdhënie të pashëndetshme. Po them e di se kalojnë të përpjeta të tatpjeta, por ne kemi nevojë për miq që do të mbeten besnik ndaj perëndis dhe ndaj nesh deri në fund. Dëgjoni këtë. Fjalët e urta 12:26 thotë: I drejti e zgjedh me kujdes shokun e tij, por rrugët pa bezve i bën që të humbasin. A ju ndimojnë miqë të afrojnë më shumë me përëndin, apo ju shtynë të jetës një largë përëndis? Kjo është pyetja që duhet bëni. Kur unë jam me miqë mi, a më bëjnë ata ta dua përëndin më shumë dhe të jemë një kryshter mëj mirë, apo më largojnë nga dashuria ime për përëndin dhe të qënit i kryshter? Ja një vargë tjetër nga fjalët e urta që thotë, miku të donë në gjdo ko, por vlaj lind për ditë të vështira. Qëfar ndodhë me miqë tuaj, kur ju kalonë kohë të vështira? A janë aty t'ju ndimojnë, a janë aty t'ju inkurajojnë, apo janë lërgë duke luajtur diku tjetër? Vështirësi t'i qartësojnë gjërat, apo jo? Ju shikë një lartë dhe thoni, o, oh, shikë një kush është këtu? Dhe qëfar ka ndodhur me mikun tim të vjetër? <laughs> ne kemi nevoj për mi që janë të sinqertmen e mi që në thonë të vërtetën, mi që të cilët do të nga pengojnë të gabojnë apo të biem, ja dhe një fjale urtë. Besnike janë plagët e një shoku dhe të reme të puthurat e një armiku. Mënyra më e mirë për të shmangur njerës që janë gur pengese apo tradhtar apo që urejn, është të ushqejmë disa mardhënje të pasura me ata njerës që janë blerë nga Jezus Krishti. Nëse ata janë besnik në ajti, e gjeni dot, do të janë besnik dhe në nëshë. Ky është qelësi, kjo është prova. Gjeni njerës janë besnik në Jezusit, lidhuni me ata njerës dhe ata do të janë besnik në jush. Pra, zgjidhni miqtuaj me kujdesë dhe qëndroni të fokusuar në qëllimin tuaj. Ja një gjë interesante për Jezusin. E dini që bëri Jezusi kur e tradhtuan? Ju duhet ta lexoni sepse po nuk e kërkuat gjatë leximit do ta kaloni pa e parë. Po ju ndihmoj unë. Jezusi e dinte çfarë do të bënte Juda dhe Juda ishte larguar nga dhoma e sipërme për të informuar se ku ishte ai. Jezusi e dinte se Juda do ta tradhtonte atë. Por Jezusi kishte gjëra për të bërë para se kjo të ndodhte. Kështu që ai nuk u fshet diku kërkon të kërkonte ndihmë, Biblia thot se a u predikoj dishepujve shërbesën më të madhe të ti. Në luginën kidron, Jezusi ofroj lutje në ti më të gjatë të regjistruar në Bibël, Gjoni 17. Në mes të tratëtis, Jezusi mbeti i fokusuar tek qëllimiti. A je dinte qëpriste nëse dim që në pret në vjen papritur. Por Jezusi e dinte priste predikoj shërbesën e ti më të gjatë dhe bëri lutje në ti më të gjatë dhe thjesht vazhdojt e ecte për para. Kjo është ajo që ne duhet të bëjmë. Edhe më vonë pas u arrestua për shkak të tradhtisë së Judës, Jezusi mbeti i palikundur në veprën që kishte përpara, ai se lejoi tradhtin ta pengonte atë. Përkundrazi ja ai vazhdoi përpara deri në kryq. Hebrejmia thotë se Jezusi, për gëzimin që ishte përpara ti, duroi kryqin, duke e përçmuar fyrjen dhe u ul në të djathtën e fronit të Perëndis. Kur ju tradhtoi ju lëndoheni në brendësi dhe thoni, pse lejoi Perëndia që kjo të mundohte? Ju bëni avokat vetes. Biblia thot se tradhtia do të vijë dhe se ju do ta ndjeni atë, dikush do të bëjë diçka që do t'ju lëndojë. Çfarë do të bëni ju? Mbajini sy tek synimi dhe vazhdoni të ecni përpara. Ju do të zbuloni se kur ta bëni këtë, kjo është terapia më e mirë për mënyrën se si ndiheni. Nëse ndaleni dhe qajeni dhe mendoni për të, kjo mund t'ju nxjerr jashtë loje dhe ju nuk doni që kjo të ndodhë. E treta. Zgjidhni miqtuaj me kujdes, qëndroni të fokusuar tek qëllimi, ndiqni besnikërinë. Besnikëria dhe përkushtimi janë shpesh të pabëlqyeshëm sepse kërkojnë që të mendojmë për të tjerët dhe jo për veten. Por bukuria e besnikërisë kompenson hidhsinë e tradhtis. Ne shohim provë të kësaj bukurie në këtë shkrim, zbulesa 2:10. Mos ki frikë nga ato për të cilat do të vuohesh, ja, djalli do të hedh disa për jush në burg që të provoheni, dhe ju do të keni shtrëngim për 10 ditë, i besnik deri në vdekje dhe unë do t'jap kurorën e jetës. Në një botë tradhtie, ne duhet të ndjekim atë lloj besnikërie që frymëzon të tjerët të mbeten besnik në përkushtimin e tyre ndaj Krishtit. Mos u lëkuni dhe mos hiqni dorë nga të bërit mirë dhe të përqendroheni në të keqen që ju ka bërë dikush, sepse kështu bashkoheni me skuadrën tjetër dhe ju nuk e doni këtë. Dhe pastaj kjo mund të jetë më e vështira dhe po ju them me sinqeritet se kur e shkrova këtë mesazh, E dija se kishte disa vargje në Bibël për këtë, por nuk e dija se puna për këtë temë në veçanti ishte kaq e madhe dhe un do t'i ndaj ato me ju sepse kjo mund të jetë një gjë e vështirë për t'u bërë, por është e mundur sipas asaj që thot shkrimi. Ne e dimë nga Jezusi se njerëzit do të na tradhtojnë, edhe njerëzit që e quajnë veten të krishterë. Kjo gjë do të ndodhë dhe s'ka asnjë dyshim për këtë. Me këtë në mendje, si duhet të reagojmë ne? Kjo është një nga ato pyetje të cilave Bibla u jep një përgjigje shumë të thjeshtë dhe e jep vazhdimisht e vazhdimisht e vazhdimisht. Fjalët e urta 25 21 dhe 22, në qofë se armiku ju të ka uri, jepi buk për të ngërën. Në qofë se ka etje, jepi uj për të pjerë, sepse kështu do të grumbullosht të njimbi kokë në ti dhe zotit do të të shpërblej. Mateo 5, 23, Ju keni dëgjuar se që thënë duaj e të afërmin tënë dhe urej armikun tënë, por unë po ju themë duaj e një armishtuaj, bekojni ata që ju malkojnë, u bëni mirë atyre që ju urejnë dhe lutuni për ata që ju keqë trajtojnë dhe ju përndjekin. Dhe ne jemi gati të themi në këtë pikë, mos po talësh me mua. Dhe pastaj vjen Romakëve kapitulli 12. Bekoni ata që ju përndjekin, bekoni dhe mos mallkoni. Mos ia ktheni kurkujt keqen me të keqe. Kërkoni të bëni të mirën për para gjithë njerëzve. Po të mundur dhe aq sa varet nga ju, jetoni në paqe me gjithë njerëzit. Mos u akmerni për veten tuaj të dashur, por i jepni vend zemrimit perëndisë sepse është shkruar muam për këtë akmarrje, un kam për të shpaguar, thot Zoti. Kjo do të jetë hera e vetme që do të përpiqeni të bëni punën e Zotit. A i thotë se është puna e ti, ta këmerët dhe jarmishve dhe ju përpishen të bëni punën e ti. Lëren të bëj punën e ti dhe ju bëni atë që duhet bëni dhe pastaj vjen një pjetëri të renën dhe dini se gjithë shka është këtu, pa e këthyër të keqen me të keqe ose fyrjen me fyrje po për kundra zi bekoni, duke e ditur se për këtë u thirët që të trashgoni bekimin. Biblia thotë se ne duhet të ndryshojmë skriptin dhe ta heqim atë nga duart të armikut dhe të marim kontrolën si e bëjmë këtë kur njerëzit na lëndojnë, ne kërkojmë mënyra se si ti bekojmë ata. Dhe pastaj numur 5, besoni te karakteri i Perëndis. Kjo më në sugjerimin tim të fundit. Ky ishte konkluzioni i Jozefit pas shumë analizave mbi tradhtinë e vëllezërve të tij. Ja që farë më pëllqen, kjo është të këzana fila 50, shumica e din. Mos u trajmë se mos jam unë në vend të përëndis? Ju keni kur disur të kundër meje, por përëndia ka dashur që t'i shërbejtë mirës për të kryrë atë që pëndësot të mbash të gjallë një popull të shumët. Kur pali u tradhtua nga Aleksandr Remtari, ngulmoj të shkruante librin e ti të fundit, 2 Timoteut, me synimin të përfundon të garen dhe të mban të besimin. Dhe kjo letër e fundit përmban këto fjalë, Por Zoti më ndenj një pranë dhe më dha fuqi, që me anën ti me predikimi unë gjillit të kryej pjotësisht dhe të dëgjonin të gjithjo e brendë, dhe unë shpëtova nga goja e luanit, edhe Zoti do të më shpëtoj nga gjdo vepër e keqe dhe do të më ruaj për mbretrinë e ti qjelore, lavdia ti në shekuj të shekujve. Do shta qelsi për ta përbaluar të që përjetojmë si ndjekës të Jezus Krishtit, është duke lugaritur se për gjdo person që në braktisne, përëndia në bekon me bëllëk me më shumë njerës, njerëz që nuk na braktisin dhe me dashurinë e ti të pafund me besnike. Miq do të na zgjënjejnë. Ne jemi njerëz dhe disa nga ju i kanë këtë histori dhe ndoshta flasin për to her pas here. Mos i lejoni të jenë pjesë e historisë suaj. Mos i lejoni të ju përkufizojnë. Mosu u përkufizoni nga ajo që të tjerët ju bëjnë. Përkufizoni nga ajo që ju bën në emër të Krishtit, për të qenë inkurajim për njerëzit e tjerë. Letë thuët gjithmonë se ndjekësit e Jezusit janë besniket të vërtet, edhe në një botë traftia. Mos lejoni që një botë e tilë t'ju pengoj e t'ju zvaris kështu urdre ju e i marshimit për këtë javë është jini besnik. Falemderit që më ndoqët sot në moment vendimtar. Sa më shumë e studiojmë fjallën e përëndis, aqë më shumë kuptojmë se përëndia ju një dashur, dëshiron të ketë një mardhënje personale me gjithse cilin prej nesh. Nëse dëshironi të filoni këtë mardhënje dhe të siguroheni që të kaloni përjetësin me krishtin, duhet pëndoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni ati të bëhet zotit dhe shpëtimtari juaj. Kështu nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj të ndani vendimin tuaj me të kryshter të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kishë lokale dhe të vazhdoni të rriteni në besimin tuaj. Zoti ju bekoft dhe pres me padurim të ju takoj herën tjetër, pikërisht këtu në moment vendimtarë.